53 vatra zjarri shpërthyen në Greqi gjatë fundjavës, ndërsa vala e të nxehtit vijon të mbetet rrezik. Temperaturat ekstreme parashikohet të zgjasin të paktën edhe 10 ditë. Qindra banor janë detyruar të largohen nga banisat e tyre. Zjarri që shpërthyu në afërsi të parkut Naturodadjes pranë kufirit me Turqinë në Greqinë Verilindore përkurcënon sërish fshatin. Ky është viti i dytë i vështirë për shtetin fshin që përballet me zjarret, e sipas ekspertëve me ndryshimet klimatike, episodet të tilla do të jenë edhe më të shpeshta. Edhe Spanja është duke kaluar një verë të vështirë, më shumë se 600 persona u evakuan nga shtëpitë e tyre, pasi zjarri pushtoi zonat pijore në Tenerife. Shuarja e zjarrit vështirësohet për shkak të terrenit dhe temperaturave të larta. Më shumë se 2423 hektar tokë janë ndjegur. Autoritetet ka shpallur gjendjen e alertit pasi vatra zjarri shpërthyer në parkun Bohemian, që ndodhet në një nga rajonet çeke. Më shumë se 2 hektar tokë janë në flak, por fatmirësisht nuk ka të lënduar.